Dashur dëgjues të Radios Ngjallja, në vazhdim do të ndiqni pasdarkën e javës së ndritshme. Kjo është Radio Ngjallja. I bekuar është Perëndia ju ngjit një tani e për erën e jetës të jetëve. Amin. Krishti u ngjall së vdekurës, me vdekjen, vdekjen shkeli edhe të varrosurve. Jetën u fali. Kristos anesti ek nekron, thanato, thanato, patis ashetis entis ni mazin zoi haris amenos. Krishti unë gjallë së vdekuri, me vdekje, vdekje shke, e li edhe të varosurve, jetën u fali. Ne që pam gjallin e Krishtit, leti falimi të shentit, Zotit Jesu, të vetmi të pamëkatshëm. Kryqit tënd po i falimi o Krisht, edhe në gjallin tënd të shent himnojmë dhe lavdërojmë, se ti e Perëndia ynë, veç te nuk njohim tjetër, emrin tënd përmendim. E janë i gjithë besimtarët i falemi në gjallis së shenjtë të Krishtit, se ja të kerdi manën e kryqit gëzimi në tër botën, duke bekuar kur do herë Zotin, himnojmë në gjallin e ti, se duke duruar kryqin për ne, me vdekje, vdekje në zhduku. Ne që pam gjallin e Krishtit, leti falimi të shenjtit, Zotit Jesu, të vetmi të pamëkatshëm. Kryqit tënd po i falimi o Krisht, edhe në gjallin tënd të shenjt himnojmë dhe lavdërojmë, se ti e Perëndia ynë, veç te nuk njohim tjetër, emrin tënd përmendim. E janë i gjithë besimtarët i falemi në gjallis së shenjtë të Krishtit, se ja të kerdi manën e kryqit gëzimi në tër botën, duke bekuar kur do herë Zotin, himnojmë në gjallin e ti, se duke duruar kryqin për ne, me vdekje, vdekje në zhduku. Ne që pam gjallin e Krishtit, leti falimi të shenjtit, Zotit Jesu, të vetmi të pamëkatshëm. Kryqit tënd po i falimi o Krisht, edhe në gjallin tënd të shenjt himnojmë dhe lavdërojmë, se ti e Perëndia ynë, veç te nuk njohim tjetër, emrin tënd përmendim. E janë i gjithë besimtarët i falemi në gjallis së shenjtë të Krishtit, se ja të kerdi manën e kryqit gëzimi në tër botën, duke bekuar kur do herë Zotin, himnojmë në gjallin e ti, se duke duruar kryqin për ne, me vdekje, vdekje në zhduku. Kur erdhën gratë me Marin për para agimit dhe gjetën gurin të rokullisur, dëgjonin prej angjëllit, atë që ron tek drita e amëshuar, si e kërkoni si njëri me të vdekurit, rendni dhe i lëçitini botës, se ungrit Zoti duke vrar vdekjen, se është i biri Perëndis që shpëton gjindjen e njerëzve. Me gjithë që zbrite në varë, o i pa vdekshëm, porozove fuqin e ferit, dhe unë gjallë si mundës o Krisht Perëndi, duke u thënë grave miraprurse, gëzohuni, edhe apostujve të tu u dhurove paqen, ti që u fal ngjalljen të rënve. Në varë me trup si njeri, në ferë me shpirt e dritë si Perëndi, dhe në parajs tok me një kusar, edhe ndenjë mbi fronin o Krisht, me atin dhe me shpirtin e shenjt, botën e mbush i pa përshkruari. Lavdiatit e birit edhe shpirtit e shenjt, si jetë prurës na u tregua, varë ytë më i bukur, më i ndritshëm se çdo pallat mbretëror, se andej na lindi, na buroi o Krisht o Perëndi, ngjallja dhe shpëtimi i shpirtrave. Tani e përherë dhe një jetë jetëve, amin. Gëzohu baneset e lartit, virgjëresh gëzohu, se na linde Zotin Krisht Perëndi, shpëtimtarin e besnikve, pra e bekuar je në mes të grave, o zonjë hylince. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë tani e për herë dhe në jetë jetëve, amin. Më të nderuarën se qerovimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet,
që pa u cërnuar linde fjalën Perëndi, me të vërtet hylin se ty të madhërojmë. Bekohat në emrin e Zotit. Me uratat e tretan dhe shenjë të Zotit su Krisht, Perëndia ju në më shironë dhe shpëton në... Amin. Krishti unë gjallë së vdekurësh, me vdekjen vdekjen shkeli, edhe të varosërve jetën u fali. Krishti unë gjallë së vdekurësh, me vdekjen vdekjen shkeli, edhe të varosërve jetën u fali. Krishti unë gjallë së vdekurësh, me vdekjen vdekjen shkeli, edhe të varosërve jetën u fali. Ne që pa më gjallin e Krishtit, leti falemi të shenjtit Zotit Isu të vetmi të pa më kachëm. Kryqit tënë po i falemi o Krisht dhe në gjalljen tënde të shenjt himnojmë dhe lavdërojmë. Se ti e Perëndia ynë, veç teje nuk njohim tjetër. Emrin tënë përmendim. E janë i gjithë besimtarët të i falemi në gjalljes së shenjtë Krishtit, se ja tek erdhi me anën e kryqit gëzim në tërbotën. Duke bekuar kur do erë Zotin, himnojmë gjalljen e ti. Se duke duruar kryqin për ne, me vdekjen, vdekjen e zhduku. Ne që pam gjallin e Krishtit, leti falemi të shenjtit Zotit Isu të vetmi të pa më kachëm. Kryqit tënë po i falemi o Krisht dhe në gjalljen tënde të shenjt himnojmë dhe lavdërojmë. Se ti e Perëndia ynë, veç teje nuk njohim tjetër. Emrin tënë përmendim. E janë i gjithë besimtarët i falemi në gjalljes së shenjtë Krishtit, se ja tek erdhi me anën e kryqit gëzim në tërbotën. Duke bekuar kur do erë Zotin, himnojmë gjalljen e ti. Se duke duruar kryqin për ne, me vdekjen, vdekjen e zhduku. Ne që pam gjallin e Krishtit, leti falemi të shenjtit Zotit Isu të vetmi të pa më kachëm. Kryqit tënë po i falemi o Krisht dhe në gjalljen tënde të shenjt himnojmë dhe lavdërojmë. Se ti e Perëndia ynë, veç teje nuk njohim tjetër. Emrin tënë përmendim. E janë i gjithë besimtarët i falemi në gjalljes së shenjtë Krishtit, se ja tek erdhi me anën e kryqit gëzim në tërbotën. Duke bekuar kur do erë Zotin, himnojmë gjalljen e ti. Se duke duruar kryqin për ne, me vdekjen, vdekjen e zhduku. Kur erdhën gratë me Marinë përpara agimit dhe gjetën gurin të rrokullisur, dëgjonin prej angjëllit. Atë që rok tek drita e mëshuar si e kërkoni si njëri me të vdekurit. Renni dhe i leqitni botës si ungrit Zoti, duke vrar vdekjen se është biri Perëndis që shpëton gjindin e njerëzve. Me gjithë që zbrite në varo i pavdekshëm, por rëzove fuqin e ferit dhe unë gjallë si mundës o Krisht Perëndi, duke u thënë grave miroprurse, gëzohuni dhe apostujve të tu u dhurove paqen, ti që u falë në gjalljen të rënve. Në varë me trup si njëri, në ferë me shpirte dritë si Perëndi, dhe në parajs tok me një kusar, edhe ndenjëm i fronin o Krisht, me atin dhe me shpirtin e shenjt, botën e mbush i pa përshkruari. Lavdiatit e birit edhe shpirtit e shenjt, si jetë prurës na u tregua, varë ytë me i bukur, me ndriqen se çdo palat mbretëror, se andej na lindi, na buroj o Krisht, o Perëndi, ngjallja dhe shpëtimi shpirtrave. Tani e për herë në jetë jetë vamin. Gëzohu o banesit e lartit, virgjëresh gëzohu se na linde Zotin Isu Krisht, shpëtimtarin e besnikve, pra e bekuar jenë në mes të grave o zonjë hylindese. Më shiro o Zot, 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 më shiro o Zot. Më shiro o Zot, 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 më shiro o Zot. Më shiro o Zot, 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 më shiro o Zot. Më shiro o Zot, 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 më shiro o Zot. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë tani e për herën jetë jetë vamin, më të nderuarën se qeruvimet dhe mblavdruarën pa krasim serafimet, që pa u cënuar linde fjalën Perëndi me të vërtetë linë se ty të madhrojmë. Bekohat në emrin e Zotit. Me uratat e tërvetan të shenjtë të Zotit Isu Krisht, Perëndia ynë më shirona dhe shpëtona. Amin. Krishti unë gjallë së vdekur është me vdekjen vdekjen shkelje të varosurve jetën u fali. Krishti unë gjallë së vdekur është me vdekjen vdekjen shkelje të varosurve jetën u fali. Krishti unë gjallë së vdekur është me vdekjen vdekjen shkelje të varosurve jetën u fali. Ne që pam gjallin e Krishtit, leti falimi të shenjtit Zotit Isu, të vetmi të pamëkatshëm. Kryqit tënd po i falemi o Krisht, edhe ngjalljen tënde të shenjt himnojmë dhe lavdërojmë, se ti e Perëndia ynë, veç te nuk njohim tjetër, emrin tënd përmendim. E janë i gjithë besimtarët i falemi ngjalljes së shenjtë të Krishtit, se ja tek erdhi me anën e kryqit gëzimi në tërbotën, duke bekuar kur do herë Zotin, himnojmë ngjalljen e ti, se duke duruar kryqin për ne, me vdekje, vdekjen e zhduku. Ne që pam gjallin e Krishtit, leti falimi të shenjtit, Zotit Isu, të vetmi të pamëkatshëm. Kryqit tënd po i falimi o Krisht, edhe ngjalljen tënde të shenjt himnojmë dhe lavdërojmë, se ti e Perëndia ynë, veç te nuk njohim tjetër, emrin tënd përmendim. E janë i gjithë besimtarët i falimi ngjalljes së shenjtë të Krishtit,
se ja të kerdi manën e kryqit gëzimin në tërbotën, duke bekuar kur do herë Zotin, himnoj më njallin e ti, se duke duruar kryqin për ne, me vdekje, vdekje në zhduku. Ne që pam njallin e kryqit, leti falimi të shentit, Zotit Jesu, të vetmi të pamëkatshëm. Kryqit tënd po i falimi o kryqit, edhe njallin tënd e të shent, himnojmë dhe lavdërojmë, se ti e Perëndia ynë, veç te nuk njohim tjetër, emrin tënd përmendim. E janë i gjithë besimtarët i falemi ngjalljes së shenjtë të Krishtit, se ja të kerdhi manën e kryqit gëzimin në tërbotën, duke bekuar kur do herë Zotin, himnojmë ngjalljen e ti, se duke duruar kryqin për ne, me vdekje, vdekje në zhduku. Kur erdhën gratë me Marin për para agimit dhe gjetën gurin të rokullisur, dëgjonin prej angjëllit, atë që ron tek drita e amëshuar, si e kërkoni si njëri me të vdekurit, rendni dhe i lëçitin i botës, se ungrit Zoti duke vrar vdekjen, se është i biri Perëndis që shpëton gjindjen e njerëzve. Me gjithë që zbrite në varë, o i pa vdekshëm, porozove fuqin e ferit, dhe ungjalle si mundës o Krisht Perëndi, duke u thënë grave miraprurse, gëzohuni, edhe apostujve të tu u dhurove paqen, ti që u fal ngjalljen të rënve. Në varë me trup si njeri, në ferë me shpirt e dritë si Perëndi, dhe në parajs tok me një kusar, edhe ndenjë mbi fronin o Krisht, me atin dhe me shpirtin e shenjt, botën e mbush i pa përshkruari. Lavdiatit e birit edhe shpirtit e shenjt, si jetë prurës na u tregua, varë ytë më i bukur, më i ndritshëm se çdo pallat mbretëror, se andej na lindi, na buroi o Krisht o Perëndi, ngjallja dhe shpëtimi i shpirtrave. Tani e për herë dhe në jetë jetëve, amin. Gëzohu banese të lartit, virgjëresh gëzohu, se na lindë Zotin Krisht Perëndi, shpëtimtarin e besnikve, pra e bekuar je në mes të grave, o zonjë hylince. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë tani e për herë dhe në jetë jetëve, amin. Më të nderuarën se qerovimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cërnuar lindë fjalën Perëndi, me të vërtet hylin se ty të madhërojmë, bekoat në emrin e Zotit. Me uratat e truetan dhe shenjtë, o Zot Jesu Krisht, Perëndia ju më shironë dhe shpëton. Amin. Krishti unë gjallë së vdekurësh, me vdekjen vdekjen shkeli, edhe të varosërve jetën u fali. Krishti unë gjallë së vdekurësh, me vdekjen vdekjen shkeli, edhe të varosërve jetën u fali. Krishti unë gjallë së vdekurësh, me vdekjen vdekjen shkeli, edhe të varosërve jetën u fali. I bekuar je o Zoti tërfuqishëm që ndriçon ditën me dritën e diellit dhe natën e gëzon me agimin e zjarrt, duke arritur fundin e ditës, bën atë denjë dhe për afrimin e fillimit të natës, dëgjoj lutjet tona dhe të gjithë popullit tënd dhe fal na të gjitha mëkatet të bëra me dije dhe pa dije. Prano lutjet tona të mbrëmshme dhe dërgo shumicat e mëshirave dhe dëmshurive të tua mbi trashëgimin tënd. Mbrona me angjëjt e tu të shenjt, forcona me armët e drejtësisë ate, mbulona me të vërtetën tënde, ruajna me fuqinë tënde, shpëtona prej çdo rrethane dhe rrezikut kundërshtarit. Fal na këtë mbrëmje dhe natën që vjen të përsosur të shenjtë, të paqshme, të pamëkatshme, pa skandal, pa fantazi. Si dhe të gjitha ditët e jetës sonë me ndërmjetimet e ylindjes së shenjtë dhe të gjithë shenjtorëve që të kanë pëlqyer prej teje. Amin. Lavdim ty o Perëndi, shpresa jon lavdim ty. Krishti unë gjallë së vdekuri me vdekjen vdekjen shkeli dhe të varosërve jetën u fali. Krishti unë gjallë së vdekuri me vdekjen vdekjen shkeli dhe të varosërve jetën u fali. Krishti unë gjallë së vdekuri me vdekjen vdekjen shkeli dhe të varosërve jetën u fali. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, bekuat i shenjtë. Ai që u ngjall prej së vdekur, është Krishti Perëndia i vërtet me ndërmjetimet e nënës të pacënuar dhe krejt papërlyer të shenjtë me fuqinë e kryqit të çmuar dhe të bërës, me mbrojtje të fuqive qellore të çmuara dhe pa trup, me lutje të nderuarit të lavdëruarit profetit pararendësi dhe pagëzorit Ivan, të apostujve të shenjtë lavdëruar të dëgjuar, të dëshmorëve të shenjtë lavdëruar dhe bukur mundës, të jetërve tanë ushnardhë i prurës, të i prindërit të shenjtë drejt Joakimit dhe anës dhe të gjithë shenjtorëve,
na më shirovë dhe në shpëtovë si perëndi i mirë, njëri dashës dhe më shiruës. Krishti unë gjallë. Vërtet unë gjallë. Krishti unë gjallë. Vërtet unë gjallë. Kristos anesti. Alethos anesti. Lavdi në gjallës e ti të tridiqme. I falemi në gjallës e ti të tridiqme. Krishti unë gjallë së vdekur është me vdekjem vdekjen shkelje dhe varosurve jetë në fali. Vërtet unë gjallë zoti. Dëgjuat shërbesën e pasdarkës së javës së ndritshme. Kjo është Radio Ngjallja.